Albanija. Mjesto gdje istok susreće zapad, a život balansira između povijesti i suvremenog. Zemlja u kojoj običaj i tradicija pišu nevjerojatne životne priče. S'kom me ashtu me vesh rroba femnash as kur gjan, vetëm djemsh. Unë kam bërë be veç, jo s'ma të kur, da rriti motrën, da rriti vlanë, da ma i shpinë plagut. A se imagjinoj veten në herë me fustan. Harroje. One su burneše, da, one, jer ovo su žene. Žene koje žive kao muškarci. Fenomen i tradicija koja seže u 15. stoljeće do kanuna albanskog princa Leka Dukadžinija. Skup je to pravila koja su među plemenima na sjeveru uređivala život, od odnosa u obitelji preko obrađivanja zemlje do krvne osvete. Ostati bez muškog nasljednika smatralo se velikom sramotom. Tada je kanun dopuštao da jedna od kćeri postane virđina ili burneša. Djevojka bi se zavjetovala na djevičanstvo, rezala svoju dugu kosu, odjevala mušku odjeću i praktički postajala muško u obitelji. Smatralo se to velikom žrtvom, pa bi u društvu bila cijenjena i imala jednaka prava i povlastice kao muškarci. Unë si zi studeratin me mu në dohat mirë. Por unë jam një motër i qeverisë shqiptare, të në Shqipëri jam një. Kam një autoritet, e parasysh. Kam një autoritet veçantë, se shoh punët e mia, hallet e mia. Jam edhe rob si kam shumë shoqëri. Ovo je Zoja. Ima 60 godina i iako njezino ime na albanskom znači djeva, Zoja o sebi govori u muškom licu. Ti se kene e marume? Trafshin si pel. Sudbina kakvu nije želio, a kakvu bi da nije burneša vjerojatno imao. Cijeli je život vozio kamione i nikada, kaže, nije dao na sebe. Sredre majnë shpijë, se maj me vete, po mu gatru me ty. Ty me ta marrë zësetet që privarit? Që mu gatru me ty, me mu ke punë. I Dijana nosi žensko ime, ali i ona sebe smatra muškarcem. Radila je u policiji i bila jako cijenjena u društvu. Para me ka vdekur një vlla, dhe prindit e kishin shumë për zemër. Mas lindjes time, si duke Zoti e kishtë shkruar zëvendësova atë, sepse vetë nga natyra ime kam qenë njëri pa kufizim, kërkes llogarie. Nikada se nije smatrao ženom niti se kretao u ženskom društvu, ali je koristio ženski WC, navika zbog koje je često imao problema. Njerë në 15 kashë e Tiranës, me qatë huaj që ishme aty dhe u futa ke banjo, pa e parë. Ajo pasu se duke, zotni dhe ju aty se shë grave, po mirë me i tash mu, jem që fi grash, let futem ati, s'ka në njoj tash. Ona je svoj odabrala. Oni koji znaju da je burneša, prema njoj se odnose s posebnim poštovanjem. Oni koji ne znaju, uvjereni su da je muškarac. Ćao, Đađi. Istu priču dijeli i Shkurtan. Vetë du më komu shmenja, shkosh në të në herë në blikëri, me dhenë, me dele. Edhe, s'kom pranua me ashtu, me vesh rroba femnash as kur gjan, vetëm djemsh. Shtu si kom vendos, në najtë më të më martu hesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više, kaže, bila im je čast u obitelji imati burnešu. A tre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. A ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rrit fëmijë me ashtu. Jam konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jam maj vetmuam. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jam konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin, më lidhën fëmija, nuk dikush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë. Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji. Ovo je Andamion, albanski redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly
live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će Burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini. Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, Burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći. Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a Burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a Burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji oslovljavaju muški prijatelji, a Dijani je do toga jako stalo. Dok ona raspravlja, žene čekaju da se situacija smiri. Proći će tek kada im to odobri netko od muškaraca. Oh, here is Marta coming. Where? I think the lady that goes in. But she looks like a lady. Yeah. She dressed up with the head. Many of them sometimes live in the plain women cloth, but they embrace the lifestyle of a man. Iako smo došli nenajavljeni, pristala je razgovarati. Živi sama u kućici koju je izgradila vlastitim rukama. Ima 58 godina, a Burneša je postala jer nije željela brak. Vërtet mund t'i them vetes burrëresh, në aspektin që nuk bëj ose nuk kam bërë marrëdhënie, po burrat bëjnë. Kështu që nuk mund t'jem burr. Djevičanstvo i žrtva koju Burneša čini za svoju obitelj imaju posebnu težinu, čak i po pravilima kanuna koja se tiču krvne osvete. Në qoftë se mu vrasin krejt, dy mashkull. Pritën një shtëpi. Se unë jam beqare, pa martume. Po ti je femër. Jam femër, pa femna pra, unë quhem një mashkull, gjithë fisin. Qoftë se unë jam e pa martume, unë quhem dhe me dahet hisja, unë hi e zgjell. Dhe dahet një tokë ose një pasuri, unë jam e para që do zgjedi vetë, unë do këtë pasuri, do këtë tokë, do këta. Sepse unë jam femën Virginesha, si të një umarën. Nakon smrti roditelja, Dijana živi sama. U momačkom stanu punom sitnica, fotografije su najdraža uspomena. Uvijek je, kaže, bila najviše u razredu i uvijek se igrala samo s dječacima. S'jam femra što je meshkush. S'magjom 22 numri kamës, s'magjom femra shumë. Garderoba ime është vetëm meshkush. Dugu je koso šišala kada je imala 14 godina. I to je bilo to. S kosom je nestao i posljednji trag ženstvenosti. You were a nice girl. Pse sot nuk jam? Am I not today? Sot për moshën që kam simpatik jam, king jam fare. I zadovoljan životom koji živi. Drugačiji ne može ni zamisliti. Baš kao ni Marta. Kao mlada bila je iznimno lijepa. Nešto što joj rođena majka nikada nije mogla oprostiti. Zona na thoshte ti ke ngjar babit, je bukur, edhe nuk e di se çfarë mund të bësh. Zbog toga ju je tukla i ustrajala u tome da u obitelji odluke donose isključivo sinovi. Nakon majčine smrti braća su je željela udati na silu, za muškarce koje nikada nije vidjela. Nuk do isha martuar. Përsëri sot nuk më pëlqen lidhjet që kanë familjet sot. Uvijek je, kaže, muškarce gledala ravno u oči, što druge djevojke nisu ni pomišljale. Në fakt, her pas here kur doja të prisha misin me seksin tjetër, me djemt, kishte raste që edhe godisja me pëllon. Ja për shembull bien dashurie, ama e këne që shoh fjalë, të di unë çka. Nuk mund të martohesh një femër pa domethënë pa njoftimin e familjes, pa dëshirën e familjes. Nëse sot dashurohen, ndahen, as do me ditë njëri fare. Kështu që kjo është një aspekt që nuk më pëlqen. Nas me kërkon që më dashuria, se kom menu heq atë punë. Si kom mundësi tash, po mos më përdoroni faqit fjallë, se s'kom shef me ashtu. Se ta sa dalin për shqituin, shkruajnë gazeta, shkruajnë to, shkruajnë ashtu dhe qeshin njerëzit.
Ljubav je osjetljiva tema. O tome se nekada nije govorilo, kao ni o seksualnosti. I danas je dijelom tabu, ali one kao muškarci s tim nemaju problema, čak ni pred kamerama. Ma se kam përjetuar një herë. No, s'ka pas perioda? Absolutisht. Se ka se kjo biologjikisht dhe? She said I can't even imagine. Hajde të shkojmë dhe sot në doktor, s'ka si gjë. Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të kur, do rriti motrën, do rriti vlanë, do ma i shpinë plagut. Po unë ta marrë vesh se të je dhe burë, unë nuk kam qenë, nuk kam linë dhe regullë. S'kam linë dhe regullë. Nuk kam unë, asë të ndjeja, asë të nëma, asë të gjithë, asë nuk jam e pa zhvillu me poshtë, vetëm kranor e zhvillu. Priznanje koje tako lako sklizne s usana, bez zadrške i bez stida, jer život ih je suočavao i s težim situacijama. Unë jam Klajde Zalli. Dhe jam Kom babin, kom mamin, ndonë shumë. Dhe jam klas 10. Kam mamin, babin dhe dajen. Kush është daja? Ky pra daja tak. Unë me dajen jam shok dhe me dajen ne nuk pishemi asnjë herë dhe jemi shumë shok të mirë. Vjerojatno ni ne zna da je Škurtan žensko, jer u njegovoj ga obitelji svi tretiraju kao muškarca. Voli ga jer mu donosi slatkiše i iskreno dječji priznaje. Po kaj herë i mirë, kaj herë i keq. Kaj herë i mençur, kaj herë e harro pak mençmen. Kështu çdo doja. Ka. Iza muške odjeće i lica izbrazdanog borama i iskustvom, blagi pogled prema djetetu. Pogled koji njemu govori puno više. The only weak spot in their lives, so that we come to see today, although none of them regret not having kids of their own, they have this weak spot for the children. Yeah. And to me it tells me a lot. These are humans, as everybody with us, with an extra strength. Vremena su se promijenila, žene su danas drukčije, u svakom smislu. Skepse ekspozon ti trupin tënë. Vetëm për dellot e kanë këtë gjë. Gruja ka venin e vetë, buri ka venin e vetë. S'mun ka mund da gruja në shpitime. Postale su burneše dijelom i zbog toga jer su željele da se prema njima odnosi ravnopravno, da budu jednake muškarcima. Ipak, prve su te koje podržavaju konzervativni patrijarharni sustav u društvu. They understand one thing that is essential, that they make sense in this setting. If the society would be different, they are out. U tome je, tvrdi Antamion, paradoks albanskog društva. Istodobno zatvoreno i konzervativno, a opet toliko otvoreno i tolerantno da prihvati različitosti. Sve ih veže jedna činjenica, a ta je da su odabrale živjeti životom muškarca. Po svemu ostalome, one su posebne i često međusobno suprotstavljene. Unë kur s'kam pas shoqe, një da si e kam motër, s'mere me gra, unë mere vetëm me shoke, me burra, s'mere me gra, gruja s'katron, gruja t'lem rrugë. Niti jedna od njih ne žali zbog svoje odluke i ne može zamisliti kako bi im život izgledao da su drugačije odabrale. Sretne su, ali i svjesne promjena. Domethënë një sër e vendimendesh që këto marrin pjesë dhe më bëhet qefi, sepse gjithë dje kanë qenë të mbyllura dhe nuk arrihesh dot që të vishni dhe pantallona, jo me gjë tjetër. Në aspektin e jetës përditshme. Edhe mendoj se po të kisha jetuar në një vend më të civilizuar, ndoshta nuk do isha kjo që jam sot. Ne bi bila burneša, žena muškarac, živi dokaz da je ljepota u toleranciji, u različitosti. Njena u društvu. Para me ka vdekur një vlla, dhe prindit e kishin shumë për zemër. Mas lindjes time, si duke Zoti e kishtë shkruar zëmësova atë, sepse vetë nga natyra ime kam qenë njëri pa kufizim, kërkes llogarie. Aty. Nikada se nije smatrao ženom niti se kretao u ženskom društvu, ali je koristio ženski WC, navika zbog koje je često imao problema. Njerë në 15 kashë e Tiranës, me qatë huaj që ishme aty dhe u futa ke banjo, pa e parë. Ajo pasu se duke, zotnita ju aty se eshe grave, po mirë me i tash mu jem që fi grash, letë futem atje, s'ka ne gjoj tash. Ona je svoj odabrala. Oni koji znaju da je burneša, prema njoj se odnose s posebnim poštovanjem. Oni koji ne znaju, uvjereni su da je muškarac. Ćao, Đađi. Istu priču dijeli i Škurtan. 10 vjet mu shmenja,
Shkosh në të në herët në blikëri, me dhenë, me dele. Edhe, s'kom pranua me ashtu, me vesh roba, femna shas kur gjon, vetëm djemsh. Shtu si, kom venos, në najtë, më të më martu hesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više kaže, bila im je čast u obitelji imati Burnešu. A tre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. A ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rritë fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jom maj vetë muam. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jom konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin, lidhën fëmija, nuk dikush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë. Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih Burneša u Albaniji, koja se tiču krvne osvete. Në qofë se mu më vrasin krejt, dy mashkuj. Pritëm një shpijë. Se unë jam beqare, pa martume. Po ti je femër, Jam femër, pa femna pra, unë quhëm një mashkuj, gjithë fisin. Qofë se unë jam e pa martume, unë quhëm dhe me dahet hisja, unë hi e zgjellë. Dhe dahet një tokë ose një pasuri, unë jam e para që do zgjedi vetë, mu do këtë pasuri, do këtë tokë, do këta, sepse unë jam femën virginesha, si thonë ju manëm. Nakon smrti roditelja, Dijana živi sama. U momačkom stanu punom sitnica, fotografije su najdraža uspomena. Uvijek je, kaže, bila najviša u razredu i uvijek se igrala samo s dječacima. S'jam femna što je meshkush. S'magjom 22 numri kamës, s'magjom femna shumë. Garderoba ime është vetëm meshkush. Dugu je kosu ošišala kada je imala 14 godina. I to je bilo to. S kosom je nestao i posljednji trag ženstvenosti. You were a nice girl. Pse sot nuk jam? Am I not today? Sot për moshën që kam simpatik jam, king jam fare. I zadovoljan životom koji živi. Drugačiji ne može ni zamisliti. Baš kao ni Marta. Kao mlada bila je iznimno lijepa. Nešto što joj rođena majka nikada nije mogla oprostiti. Zëna thoshte ti ke ngjar babit, je bukur, edhe nuk e di se çfarë mund të bësh. Zbog toga ju je tukla i ustrajala u tome da u obitelji odluke donose isključivo sinovi. Nakon majčine smrti braća su je željela udati na silu, za muškarce koje nikada nije vidjela. Nuk do isha martuar. Përsëri sot nuk më pëlqen lidhjet që kanë familjet sot. Uvijek je, kaže, muškarce gledala ravno u oči, što druge djevojke nisu ni pomišljale. Në fakt, her pas here kur doja të prisha misin me seksin tjetër, me djemt, kishte raste që edhe godisja me pëllon. Ja për shamu bjen dashurije, anë e këne që shë fjallë, që di unë e qka. Nuk mund të martohesh një femër pa domethënë pa njoftimin e familjes, pa dëshirën e familjes. Nërsa sot dashurohen, ndahen, as do me ditë njëri fare. Kështu që është. Ovo je Andamion, albanski redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će Burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini. Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, Burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći.
Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a Burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a Burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji oslovljavaju muški prijatelji, a Dijani je do toga jako stalo. Dok ona raspravlja, žene čekaju da se situacija smiri. Proći će tek kada im to odobri netko od muškaraca. Oh, here is Marta coming. Where? I think the lady that goes in. But she looks like a lady. Yeah, she dressed up with a head. Many of them sometimes live in the plain women cloth, but they embrace the lifestyle of a man. Iako smo došli nenajavljeni, pristala je razgovarati. Živi sama u kućici koju je izgradila vlastitim rukama. Ima 58 godina, a Burnesha je postala jer nije željela brak. Vërtet mund t'i them vetes burrëresh, në aspektin që nuk bëj ose nuk kam bërë marrëdhënie, po burrat bëjnë. Kështu që nuk mund t'jem burr. Djevičanstvo i žrtva koju Burnesha čini za svoju obitelj imaju posebnu težinu, čak i po pravilima kanuna. Albanija, mjesto gdje istok susreće zapad, a život balansira između povijesti i suvremenog. Zemlja u kojoj običaj i tradicija pišu nevjerojatne životne priče. Edhe s'kom pranu me ashtu me vesh roba femnash as kur gjan, vetëm djemsh. Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të vëmë kur, dhe rriti motrën, dhe rriti vlanë, dhe ma i shpinë plagur. A se imagjinoj veten në herë me fustan. Harroje. One su Burneše, da, one, jer ovo su žene. Žene koje žive kao muškarci. Fenomen i tradicija koja seže u 15. stoljeće do kanuna albanskog princa Leka Dukadžinija. Skup je to pravila koja su među plemenima na sjeveru uređivala život, od odnosa u obitelji preko obrađivanja zemlje do krvne osvete. Ostati bez muškog nasljednika smatralo se velikom sramotom. Tada je kanun dopuštao da jedna od kćeri postane virđina ili burneša. Djevojka bi se zavjetovala na djevičanstvo, rezala svoju dugu kosu, odjevala mušku odjeću i praktički postajala muško u obitelji. Smatralo se to velikom žrtvom, pa bi u društvu bila cijenjena i imala jednaka prava i povlastice kao muškarci. Unë që zi studeratin me mu në dohat mirë. Por unë jam një motër i qindëve shqiptarë, të në Shqipëri jam jetë. Kam një autoritet, e parasysh, kam një autoritet veçantë, se shoh punët e mia, hallet e mia. Jam edhe rob që kam shumë shoqëri. Ovo je Zoja. Ima 60 godina i iako njezino ime na albanskom znači djeva, Zoja o sebi govori u muškom licu. Ti se kene e marume? Trafshin si pel. Sudbina kakvu nije želio, a kakvu bi da nije Burneša vjerojatno imao. Cijeli je život vozio kamione i nikada, kaže, nije dao na sebe. Sredër e majnë shpijë, se maj me vete, po mu gatru me ty. Tu me ta malë të setet që privari? Që mu gatru me ty, me mu ke punë. I Dijana nosi žensko ime, ali i ona sebe smatra muškarcem. Radila je u policiji i bila jako cijenjena. Kjo është një aspekt që nuk më pëlqen. A nas me kërkan që më dashuria, se kom menu heq atë punë. Si ka mundësi? Si kom mundësi të ashti, po mos më përdoroni faqit fjallë, se s'kom shef me ashtu. Se ta, sa dalin për shqituin, shkruin gazeta, shkruin to, shkruin ashtu dhe qeshin njerëzit. Ljubav je osjetljiva tema. O tome se nekada nije govorilo, kao ni o seksualnosti. I danas je dijelom tabu, ali one kao muškarci s tim nemaju problema, čak ni pred kamerama. A se kam përjetuar një herë. Do s'ke pas periode? Absolutisht. Si ka mundësi se kjo biologjikisht dhe? She said I can't even imagine. Hajde të shkojmë dhe sot në doktor, s'ka si që... Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të vëmë kur, dhe rriti motrën, dhe rriti vlanë, dhe ma i shpinë plagur. Po unë ta marrë vesh se të je dhe burë, unë nuk kam qenë, nuk kam linë dhe regullë. S'kam linë dhe regullë. Qa kom qenë? Nuk kam unë, asë të ndjeja, asë të nëma, asë të hikma, nuk...
Ja me pa zhvillu me poshtë, vetëm karanori e zhvillu. S'kam. Priznanje koje tako lako sklizne s usana, bez zadrške i bez stida, jer život ih je suočavao i s težim situacijama. Unë jam Klajde Zalli. Dhe jam Kom babin, kom mamin, Dhe më jam- gjonë shumë. Dhe jam klas 10. Kam mamin, babin dhe dajen. Kush është daja? Ky pra deta. Unë me dajen jam shok dhe me dajen ne nuk pishemi asnjëherë dhe jemi shumë shok të mirë. Vjerojatno ni ne zna da je Škurtan žensko, jer u njegovoj ga obitelji svi tretiraju kao muškarca. Voli ga jer mu donosi slatkiše i iskreno dječji priznaje. Po kajherë i mirë, kajherë i keq. Kajherë i mençur, kajherë e harro pak të mençmen. Kështu çdo doja. Ka. Iza muške odjeće i lica izbrazdanog borama i iskustvom, blagi pogled prema djetetu. Pogled koji njemu govori puno više. The only weak spot in their life, so that we come to see today, although none of them regret not having kids of their own, they have this weak spot for the... Živjeti životom muškarca. Po svemu ostalome, one su posebne i često međusobno suprotstavljene. Kam unë kurs kam pas shoqe, një da si e kam motër, s'merre me gra, unë merrem vetëm me shoke, me burra, s'merre me gra, gruja s'katron, gruja t'lem rrugë. Niti jedna od njih ne žali zbog svoje odluke i ne može zamisliti kako bi im život izgledao da su drugačije odabrale. Sretne su, ali i svjesne promjena. Do më thënë një sër e vendimendesh që këto marrin pjesë dhe më bëhet qefi, sepse gjithë dje kanë qenë të mbyllura dhe nuk arrihesh dot që të vishni dhe pantallona, jo më gjë tjetër. Në aspektin e jetës përditshme. Edhe mendoj se po të kisha jetuar në një vend më të civilizuar, ndoshta nuk do isha kjo që jam sot. Ne bi bila Burneša, žena muškarac, živi dokaz da je ljepota u toleranciji, u različitosti. Njena u društvu. Para me e ka vdekur një vlla dhe prindit e kishin shumë për zemër. Mas lindjes time, si duke Zoti e kishtë shkruar zëvendësova atë, sepse vetë nga natyra ime kam qenë njëri pa kufizim, kërkes llogarie. Aty. Nikada se nije smatrao ženom niti se kretao u ženskom društvu, ali je koristio ženski WC, navika zbog koje je često imao problema. Njerë në 15 kashë e Tiranës, me qatë huaj që ishme aty dhe u futa ke banjo, pa e parë. Ajo pasu se duke, zotni dhe ju aty se është grave, po mirë me i tash mu, jem që fi grash, më letë futem atje, s'ka në gjoj tash. Ona je svoj odabrala. Oni koji znaju da je Burneša, prema njoj se odnose s posebnim poštovanjem. Oni koji ne znaju, uvjereni su da je muškarac. Ćao, Đađi. Istu priču dijeli i Škurtan. Vetë du më kom shmenja, shkoj që atë në hajtë në blikëri, me dhanë, me dele. Edhe, s'kom pranua me ashtu, me vek roba, femna shas kur gjon, vetëm djemsh. Kështu si, kom venos, në najtë, më të më martuhesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više kaže, bila im je čast u obitelji imati Burnešu. Atëre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që i thonë një fjale vetë, zot e vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rrit fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu. Redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će Burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini.
Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, Burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći. Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a Burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a Burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji oslovljavaju muški prijatelji, a Dijani je do toga jako stalo. Dok ona raspravlja, žene čekaju da se situacija smiri. Proći će tek kada im to odobri netko od muškaraca. Oh, here is Marta coming. Where? I think the lady that goes in. But she looks like a lady. Yeah, she dressed up with the head. Many of them sometimes live in the plain women cloth, but they embrace the lifestyle of a man. Iako smo došli nenajavljeni, pristala je razgovarati. Živi sama u kućici koju je izgradila vlastitim rukama. Ima 58 godina, a Burneša je postala jer nije željela brak. Vërtet mund t'i them vetes burresh, në aspektin që nuk bëj ose nuk kam bërë marrëdhënie, po burrat bëjnë. Kështu që nuk mund të jem burr. Djevičanstvo i žrtva koju Burneša čini za svoju obitelj imaju posebnu težinu, čak i po pravilima kanuna. Albanija, mjesto gdje istok susreće zapad, a život balansira između povijesti i suvremenog. Zemlja u kojoj običaj i tradicija pišu nevjerojatne životne priče. Edhe s'kom pranuar me ashtu me vesh rroba femnash as kur gjë, vetëm djemsh. Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të kam kur, dhe rriti motrën, dhe rriti vlanë, dhe ma i shpinë. Shkruajnë gazeta, shkruajnë to, shkruajnë ashtu edhe qeshin njerëzit. Ljubav je osjetljiva tema. O tome se nekada nije govorilo, kao ni o seksualnosti. I danas je dijelom tabu, ali one kao muškarci s tim nemaju problema, čak ni pred kamerama. A se kam përjetuar një herë. Do s'ke pas periode? Absolutisht. Si kam se si kjo biologjikisht ide? She said I can't even imagine. Hajde të shkojmë dhe sot në doktor, s'ka si gjë. Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të kam kur, dhe rriti motrën, dhe rriti vlanë, dhe ma i shpinë plagut. Po unë ta marrë vesh se të je dhe burë, unë nuk kam qenë, nuk kam linë dhe regullë. S'kam linë dhe regullë. Qa kom qenë? Nuk kam unë, asë të ndjeja, asë të nëva, asë të hipa, që nuk jam e posh vidhu me posh. Vetëm kranovar e zhjeri. Priznanje koje tako lako sklizne s usana, bez zadrške i bez stida, jer život ih je suočavao i s težim situacijama. Unë jam Klajde Zove. Dhe jam Kom babin, klas kom 2. mamin, Dhe jam- ndonë shumë. Dhe jam klas 2. Ka mamin, babin dhe dajen. Kush është daja? Ky pra daja tak. Unë me dajen jam shok dhe me dajen ne nuk pishemi asnjëherë dhe jemi shumë shok të mirë. Vjerojatno ni ne zna da je Škurtan žensko, jer u njegovoj ga obitelji svi tretiraju kao muškarca. Voli ga jer mu donosi slatkiše i iskreno dječji priznaje. Po kajherë, kajherë i mirë, kajherë i keq. Kajherë i mençur, kajherë e harro pak mençmen. Kështu çdo doja. Ka. Iza muške odjeće i lica izbrazdanog borama i iskustvom, blagi pogled prema djetetu. Pogled koji njemu govori puno više. The only weak spot in their lives, so that we come to see today, although none of them regret not having kids of their own, they have this weak spot for the children. Yeah. And to me it tells me a lot. These are humans, as everybody with us, with an extra strength. Vremena su se promijenila, žene su danas drukčije, u svakom smislu. Skip se ekspozon ti trupin tënë. Vetëm për dellot e kanë këtë gjë. Gruja ka venin e vetë, burri ka venin e vetë. S'mun ka mund të gruja në shpitime.
Postale su burneše dijelom i zbog toga jer su željele da se prema njima odnosi ravnopravno, da budu jednake muškarcima. Ipak, prve su te koje podržavaju konzervativni patrijarharni sustav u društvu. They understand one thing that is essential, that they make sense in this setting. If the society would be different, they are out. U tome tvrdi Antamion paradoks albanskog društva. Istodobno zatvoreno i konzervativno, a opet toliko otvoreno i tolerantno da prihvati različitosti. Sve ih veže jedna činjenica, a ta je da su odabrale živjeti život. Me vesh roba femnesha kur gjan, vetëm djemsh. Kështu si kom vendos me najt më të martuhesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više kaže, bila im je čast u obitelji imati burnešu. A tre pra tre, do me thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që i thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom marrë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rritë fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jom maj vetmuam. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jom konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin, lidhën fëmija, nuk di kush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë. Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji, koja se tiču krvne osvete. Në qofë se mu më vrasin krejt, dy mashkull. Fritën një shpijë. Se unë jam beqare, pa martume. Jam femër, pa femna pra, unë quhëm një mashkull, gjithë fisin. Qofë se unë jam e pa martume, unë quhëm dhe me dahet hisja, unë hi e zgjellë. Dhe dahet një tokë ose një pasuri, unë jam e para që do zgjedi vetë, mu do këtë pasuri, do këtë tokë, do këta, sepse unë jam femën vizhinesha, si thonë ju marën. Nakon smrti roditelja, Dijana živi sama. U momačkom stanu punom sitnica, fotografije su najdraža uspomena. Uvijek je, kaže, bila najviša u razredu i uvijek se igrala samo s dječacima. Sjam femna što je meshkush. Smagjom 22 numri kamës, smagjom femna shumë. Garderoba ime është vetëm meshkush. Dugu je kosu ošišala kada je imala 14 godina. I to je bilo to. S kosom je nestao i posljednji trag ženstvenosti. You were a nice girl. Pse sot nuk jam? Am I not today? Sot për moshën që kam simpatik jam, king jam fare. I zadovoljan životom koji živi. Drugačiji ne može ni zamisliti. Baš kao ni Marta. Kao mlada bila je iznimno lijepa. Nešto što joj rođena majka nikada nije mogla oprostiti. Zelana thoshte ti ke ngjar babit, je bukur, edhe nuk e di se çfarë më bësh. Zbog toga ju je tukla i ustrajala u tome da u obitelji odluke donose isključivo sinovi. Nakon majčine smrti braća su je željela udati na silu, za muškarce koje nikada nije vidjela. Nuk do isha martuar. Përsëri sot nuk më pëlqen lidhjet që kanë familjet sot. Istu priču dijeli i Shkurtan. Vetë du më komu shmenja, shkështë në të në herë në blikëri, me dhenë, me dele. Edhe, s'kom pranua me ashtu, me vesh roba femnesh as kur gjan, vetëm djemsh. Kështu si, kom vendos, me najtë më të më martuhesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više, kaže, bila im je čast u obitelji imati burnešu. A tre pra tre, do me thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që i thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom marrë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rritë fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jom maj vetmuam. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jom konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin, lidhën fëmija, nuk di kush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë.
Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji. Ovo je Andamion, albanski redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini. Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći. Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji S'kom pranu me ashtu me vek roba femnash as kur gjan, vetëm djemsh. Shtu si kom venos në najt mos mu martuhesh. tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više kaže, bile im je čast u obitelji imati burnešu. Atëre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rrit fëmijë me ashtu. Jam konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jam maj vetmuar. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jam konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin, lidhën fëmija, nuk di kush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë. Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji. Ovo je Andamion, albanski redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini. Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći. Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji oslovljavaju muški prijatelji, a Dijani je do toga jako stalo. Dok ona raspravlja, žene čekaju da se situacija smiri. Proći će tek kada im to odobri netko od muškaraca. Oh, here is Marta coming. Jam klas 10. Ka mamin, babin dhe dajen. Kush është Daja? Ky pra daja tak. Unë me dajen jam shok dhe me dajen ne nuk pishemi asnjëherë dhe jemi shumë shokë të mirë.
Vjerojatno ni ne zna da je škurtan žensko, jer u njegovoj ga obitelji svi tretiraju kao muškarca. Voli ga jer mu donosi slatkiše i iskreno dječji priznaje. Iza muške odjeće i lica izbrazdanog borama i iskustvom, blagi pogled prema djetetu. Pogled koji njemu govori puno više. The only weak spot in their lives, that we come to see today, although none of them regret not having kids of their own, they have this weak spot for the children. Yeah. And to me it tells me a lot. These are humans, as everybody with us, with an extra strength. Vremena su se promijenila, žene su danas drugčije, u svakom smislu. Skepse ekspozon ti trupin tënë. Vetëm për dellot e kanë këtë gjë. Gruaja ka venin e vet, burri ka venin e vet. S'mund ka mund da gruaja në shpitime. Postale su burneše dijelom i zbog toga jer su željele da se prema njima odnosi ravnopravno, da budu jednake muškarcima. Ipak, prve su te koje podržavaju konzervativni patrijarharni sustav u društvu. They understand one thing that is essential, that they make sense in this setting. If the society would be different, they are out. U tome je, tvrdi Antamion, paradoks albanskog društva. Istodobno zatvoreno i konzervativno, a opet toliko otvoreno i tolerantno da prihvati različitosti. Sve ih veže jedna činjenica, a ta je da su odabrale živjeti životom muškarca. Po svemu ostalome, one su posebne i često međusobno suprotstavljene. Unë kurs kam pas shoqe, një taksi e kam motër, s'merrem me gra, unë merrem vetëm me shoqe, me burra, s'merrem me gra. Gruaja s'katron, gruaja t'lem rrugë. Niti jedna od njih ne žali zbog svoje odluke i ne može zamisliti kako bi im život izgledao da su drugačije odabrale. Sretne su, ali i svjesne promjena. Domethënë një sër e vendimendesh që këto marrin pjesë dhe më bëhet qefi, sepse gjithë dje kanë qenë të mbyllura dhe nuk arrihesh dot që të vishin dhe pantallona, jo më gjë tjetër. Në aspektin e jetës përditshme. Edhe mendoj se po të kisha jetuar në një vend më të civilizuar, ndoshta nuk do isha kjo që jam sot. Ne bi bila burneša, žena muškarac, živi dokaz da je ljepota u toleranciji, u različitosti. Njena u društvu. Para me ka vdekur një vlla, dhe prindit e kishin shumë për zemër. Mas lindjes time, si duke Zoti e kishtë shkruar zëvendësova atë, sepse vetë nga natyra ime kam qenë njëri pa kufizim, kërkes llogarie. Aty. Nikada se nije smatrao ženom niti se kretao u ženskom društvu, ali je koristio ženski WC, navika zbog koje je često imao problema. Njerë në 15 kashë e Tiranës, me qatë huaj që ishme aty dhe u futa ke banjo, pa e parë. Ajo pasu se duke, zotnita ju aty se eshe grave, po mirë me i tash mu, jem që fi grash, më letë futem atje, s'ka ne gjoj tash. Ona je svoj odabrala. Oni koji znaju da je burneša, prema njoj se odnose s posebnim poštovanjem. Oni koji ne znaju, uvjereni su da je muškarac. Ćao, Đađi. Istu priču dijeli i škurtan. Vetë më kom shmenja, shkështë në të në herë në blikëri, me vend, me dele. Edhe, s'kom pranua me ashtu, me vesh roba femnash as kur gjon, vetëm djemsh. Shtu si kom venos, në najtë më të më martuhesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više kaže, bila im je čast u obitelji imati burnešu. Atëre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shembull me rritë fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu, derisa sot, për shembull jom maj vitmuam. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po jom konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë nisë në keshin lidhën fëmija, nuk dikush se si të nojnë për para. Pranaj, nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë.
Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji, koja se tiču krvne osvete. Në qoftë se mu më vrasin krejt, dy mashkull. Fritem një shtëpi. Se unë jam beqare, pa martume. Po ti je femër, Jam femër, pa femna pra, unë quhem një mashkull, me gjithë fisin. Qoftë se unë jam e pa martume, unë quhem dhe me dahet hisja, unë hi e zgjell. Dhe dahet një tokë ose një pasuri, unë jam e para që do zgjedi vetë, mu do këtë pasuri, do këtë tokë, do këta, sepse unë jam femën viginesha, si të një umanën. Nakon smrti roditelja, Dijana živi sama. U momačkom stanu punom sitnica, fotografije su najdraža uspomena. Uvijek je, kaže, bila najviša u razredu i uvijek se igrala samo s dječacima. S'jam femra što je meshkush. S'magjom 22 numri kamës, s'magjom femra shumë. Garderoba ime është vetëm meshkush. Dugu je kosu ošišala kada je imala 14 godina. I to je bilo to. S kosom je nestao i posljednji trag ženstvenosti. You were a nice girl. Pse sot nuk jam? Am I not today? Sot për moshën që kam simpatik jam, king jam fare. I zadovoljan životom koji živi. Drugačiji ne može ni zamisliti. Baš kao ni Marta. Kao mlada bila je iznimno lijepa. Nešto što joj rođena majka nikada nije mogla oprostiti. Zëna thoshte ti ke ngjar babit, je bukur, edhe nuk e di se çfarë mund bësh. Zbog toga ju je tukla i ustrajala u tome da u obitelji odluke donose isključivo sinovi. Nakon majčine smrti braća su je željela udati na silu, za muškarce koje nikada nije vidjela. Nuk do isha martuar. Përsëri sot nuk më pëlqen lidhjet që kanë familjet sot. Uvijek je, kaže, muškarce gledala ravno u oči, što druge djevojke nisu ni pomišljale. Në fakt, her pas here kur doja të prisha misin me seksin tjetër, me djemt, kishte Tu si kom venos në najtë më të më martuhesh. Tada je imao samo 6 godina, ali roditelji se nisu bunili. Što više, kaže, bila im je čast u obitelji imati burnešu. Atëre pra tre, do më thonë për qatë ko, e për qatë ashtu, unë jom konë që thonë një fjale vetë, zote vetë shkop. Në ka po kuptim. Edhe nuk kom morë pjesë në disa punë si janë femnave, për shamullë me rritë fëmije me ashtu. Jom konë maj ashtu, derisa sot, për shamullë jom maj vetë muëm. I to je jedino što mu smeta. I vrijeme koje se promijenilo. Po më konë, po të këta nuk lanë me dalë në bazar, janë njësë në keshin, më lidhën fëmija, nuk di kush se si të nojnë për para. Pra nojnë për para, do më thonë, tu i kesh, tu i ashtu, unë e bona në vrikë. Uskoro će napuniti 80 godina i jedna je od najstarijih burneša u Albaniji. Ovo je Andamion, albanski redatelj koji već 15 godina živi u Americi. Posljednje 3 godine priprema film o ovom fenomenu. They were respected as equal among equal, as men among men. And for them, this meant a lot. And this is not common anywhere else in Europe, that you openly live your life as a man by being born openly. Everybody knew that you are born as a woman. Usprkos uvjerenju da će burneša uskoro nestati i da ih ima svega 100-tinjak, stvarnost je potpuno drugačija. Andamion nas vodi do jedne koja živi u blizini. Divlje naselje u okolici Drača niknulo je na močvarnom području, ničijoj zemlji. Sa sjevera Albanije ovi su ljudi došli u potrazi za boljim životom. Tražimo Martu, burnešu za koju su nam rekli da tu živi. Gospođa je otišla po Martu. Prvo pregovaramo pa ćemo vidjeti hoće li uopće htjeti izaći. Nije kod kuće, kažu, ali vratit će se. Ono zbog čega smo došli nešto je što svi znaju, ali o tome se ne govori. Posebno ne pred kamerama. At this point they don't know that she's a burnesha. They wouldn't have a different behavior if they know, but at this point she's blending in perfectly. And none of them really know that she's a burnesha. And every time I refer her as Diana, she's correcting me Lali. Tako se u Albaniji oslovljavaju muški prijatelji, a Dijani je do toga jako stalo. Dok ona raspravlja, žene čekaju da se situacija smiri. Proći će tek kada im to odobri netko od muškaraca. Oh, here is Marta coming.
Where? I think the lady that goes in. But she looks like a lady. Yeah, she dressed up with the head. Many of them sometimes live in the plain women cloth, but they embrace the lifestyle of a man. Iako smo došli nenajavljeni, pristala je razgovarati. Živi sama u kućici koju je izgradila vlastitim rukama. Ima 58 godina, a burneša je postala jer nije željela brak. Vërtet mund t'i them vetes burrëresh, në aspektin që nuk bëj ose nuk kam bërë marrëdhënie, po burrat bëjnë. Kështu që nuk mund t'jem burr. Djevičanstvo i žrtva koju burneša čini za svoju obitelj imaju posebnu težinu, čak i po pravilima kanuna koja se tiču krvne osvete. Në qoftë se mu vrasin krejt, dy mashkull. Pritën një shtëpi. Se unë jam beqare, pa martume. Jam femër, pa femna pra, unë quhëm një mashkull me gjithë fisin. Qoftë se unë jam e pa martume, unë quhëm dhe me dahet hisja, unë hi e zgjellë. Dhe dahet një tokë ose një pasuri, unë jam e para që do zgjedi vetë, mu do këtë pasuri, do këtë tokë, do këta, sepse unë jam femën vizhinesha, si të një marën. Nakon smrti roditelja, Dijana živi sama. U momačkom stanu punom sitnica, fotografije su najdraža uspomena. Uvijek je, kaže, bila najviše u razredu i uvijek se igrala samo s dječacima. S'jam femra što je meshkush. S'magjom 22 numri kamës, s'magjom femra shumë. Garderoba ime është vetëm meshkush. Dugu je kosu ošišala kada je imala 14 godina. I to je bilo to. S kosom je nestao i posljednji trag ženstvenosti. You were a nice girl. Pse sot nuk jam? Am I not today? Sot për moshën që kam simpatik jam. King jam fare. I zadovoljan životom koji živi. Drugačiji ne može ni zamisliti. Baš kao ni Marta. Kao mlada bila je iznimno lijepa. Nešto što joj rođena majka nikada nije mogla oprostiti. Zona na thoshte ti ke ngjar babit, je bukur, edhe nuk e di se çfarë mund të bësh. Zbog toga ju je tukla i ustrajala u tome da u obitelji odluke donose isključivo sinovi. Nakon majčine smrti braća su je željela udati na silu, za muškarce koje nikada nije vidjela. Nuk do isha martuar. Përsëri sot nuk më pëlqen lidhjet që kanë familjet sot. Uvijek je, kaže, muškarce gledala ravno u oči, što druge djevojke nisu ni pomišljale. Në fakt, her pas here kur doja të prisha misin me seksin tjetër, me djemt, kishte raste që edhe godisja me pëllon. Ja për shembull bien dashurie, ama e këne që shoh fjalë, të di unë çka. Nuk mund të martohesh një femër pa domethënë pa njoftimin e familjes, pa dëshirën e familjes. Nëse sot dashurohen, ndahen, as do me ditë njëri fare. Kështu që kjo është një aspekt që nuk më pëlqen. Nas me kërkon që më dashuria, se kom me mu heq atë punë. Si kom mundësi të ashti, po mos më përdoroni fëqit fjallë, se s'kom shef me ashtu. Se ta, sa dalin për shqituin, shkruin gazeta, shkruin to, shkruin ashtu dhe qeshin njerëzit. Ljubav je osjetljiva tema. O tome se nekada nije govorilo, kao ni o seksualnosti. I danas je dijelom tabu, ali one kao muškarci s tim nemaju problema, čak ni pred kamerama. A se kam përjetuar një. Do s'ke pas periode? Absolutisht. Po si ka mundësi si kjo biologjikisht u dhe? She said I can't even imagine. Hajde të shkojmë dhe sot në doktor, s'ka si që. Unë kam bërë be në vetë që s'ma të vëmë kur, dërriti motrën, dërriti vlanë, dhe ma i shpinë plagut. Po unë ta marrë vesh se të je dhe burë, unë nuk kam qenë, nuk kam linë dhe regullë. S'kam linë dhe regullë. Qa kom qenë? Nuk kam unë, asë të ndjeja, femnora, asë të gjitha, që nuk jam e pa zhvillu me poshtë. Vetëm kranore i zhvillu. Priznanje koje tako lako sklizne s usana, bez zadrške i bez stida, jer život ih je suočavao i s težim situacijama. Unë jam Klajde Zalli. Dhe jam Kom babin, kom mamin, më ndonë shumë. Dhe jam Albanija. Mjesto gdje istok susreće zapad, a život balansira između povijesti i suvremenog. Zemlja u kojoj običaj i tradicija pišu nevjerojatne životne priče. Edhe
s'kom pranua me ashtu, me vesh rroba femnash as kur gjon, vetëm djemsh. Unë kam bërë be në veç, jo s'ma të kur, do rriti motrën, do rriti vlanë, do ma i shpinë plagut. A se imagjinoj veten në herë me fustan. Harroje. One su burneše, da, one, jer ovo su žene. Žene koje žive kao muškarci. Fenomen i tradicija koja seže u 15. stoljeće do kanuna albanskog princa Leka Dukadžinija. Skup je to pravila koja su među plemenima na sjeveru uređivala život, od odnosa u obitelji preko obrađivanja zemlje do krvne osvete. Ostati bez muškog nasljednika smatralo se velikom sramotom. Tada je kanun dopuštao da jedna od kćeri postane virđina ili burneša. Djevojka bi se zavjetovala na djevičanstvo, rezala svoju dugu kosu, odjevala mušku odjeću i praktički postajala muško u obitelji. Smatralo se to velikom žrtvom, pa bi u društvu bila cijenjena i imala jednaka prava i povlastice kao muškarci. Unë si zisë të ratin me mu në dohat mirë. Por unë jam një motër i qeve shqiptar, të në Shqipëri jam jetë. Kam një autoritet, e parasysh, kam një autoritet veçantë. Se shoh punët e mia, hallet e mia. Jam edhe rob si kam shumë shoqëri. Ovo je Zoja. Ima 60 godina i iako njezino ime na albanskom znači djeva, Zoja o sebi govori u muškom licu. Ti se kene e marume? Trafshin si pel. Sudbina kakvu nije želio, a kakvu bi da nije burneša vjerojatno imao. Cijeli je život vozio kamione i nikada, kaže, nije dao na sebe. Sredre maj në shpijë, se maj me vete, po mu gatru me ty. Tu me ta malë të setet që privari? Që mu gatru me ty, me mu ke pun. I Dijana nosi žensko ime, ali i ona sebe smatra muškarcem. Radila je u policiji i bila jako cijenjena u društvu. Para me e ka vdekur një vlla, dhe prindit e kishin shumë për zemër. Mas lindjes time, si duke Zoti e kishtë shkruajtur zëvendësova atë, sepse vetë nga natyra ime kam qenë njëri pa kufizim, kërkes llogarie. Aty. Nikada se nije smatrao ženom niti se kretao u ženskom društvu, ali je koristio ženski WC, navika zbog koje je često imao problema. Njerë në 15 kashë e Tiranës, me qatë huaj që ishme aty dhe u futa ke banjo, pa e parë. Ajo pasu se duke, zotnita jo aty se eshe grave, po mirë me i tashmo, jem që fi grash, letë futem atje, s'ka në njoj tash. Ona je svoj odabrala. Oni koji znaju da je burneša prema njoj se odnose s posebnim poštovanjem. Oni koji ne znaju, uvjereni su da je muškarac. Ćao, Đađi. Istu priču dijeli i Shkurtan. Vetë du më komu shmenja, shkështë atë në herët në blikëri, me vend, me dele. Edhe s'kom pranua me ashtu, me vesh rroba femnash as kur gjon, vetëm djemsh.